Kujdojmë se debat në fakt ka patur disa kohë më parë edhe për pretendimin e regjistrimit të Lahutës në UNESCO nga ana e Serbisë. Si qëndron realisht e vërteta? Nuk është në të vërtetë kështu, ata kanë patjetër kanë një po themi një instrument të ngjashëm tonë, guslen e nuk e pengon Shqipërinë që të sjellë element të Lahutës patjetër në UNESCO dhe në fakt ne po punojmë edhe në këtë drejtim. Ndonjëherë lajmet keq interpretohen sepse është ndoshta nevoja edhe për të bërë lajmin e keq ndonjëherë më i madh si lajmi i madh, por sot u them që shpresojmë që xhubleta të jetë një augur i mirë për gjithë dosjet e tjera që po përgatisim edhe të sjellim sa më shumë krenari shqiptare në botë. E në fakt dhe shpresojmë të gjithë diçka të tillë.